Rite e tacarimi i familjarve por edhe në përgjithësi në kërkimet për avionin e umbur me 239 pasajer në bord, në konferencen e përdit shme mbajtur në Kuala Lampur, ajo që vjere ishin skenat kaotike, ku gazetarët janë përpjekur të kuptojnë më shumë se qfar pëndodh, ndërko që të afërmi të pasajerve kinez, kanë kërkuar përgjigje nga gazetarët. Të shtyr nga gjendja e rënduar e familjarve, gazetarët kanë kritikuar mënyrën se si po trajtojt rasti avionit. Agonia dyjavoru këthyet ashmo në zemërim, Familjarët kërcenuan dje se do të hyni në grevurie nësë autoritetet maleziane nuk të regojnë të vërtetën se qfaru ka ndodhur të afrënve të tyre. Ndërko, Kina ka vendosur të zgjeroj kërkimet me Anije në hapsirat reja për avionin e shdukur më 8 mars. Autoritetet kineze ka ndërguar sot në Anije në juglindje të gjirit të Bengalit dhe në perëndim të Indonezis. Anijet kineze unisën nga Singapori në orët e parët të ditës në kërkimet që do të përfshinjë si orë, një si përfajqe për rreth 300.000 km katror njoftoj agjensia shtetërore lajmeve të a Anje do të përqëndrojë në ujrat afër Sumatras, larë nga regionet e kontroluara nga vendet e tjera. Shtoja jo, të martën kina filoj kërkimin për gjatë harkut verjor pas një kërkes nga autoritetet e Malezis. Me gjitha të, zëdhën si ministri të jashtë më tha sot se kina nuk ishte gjetur ende ndo një shenjë sa avioni ka hyrë në teritorinë e saj. Kursa Australia është në përpjeket e saj kërkimore për gjatë harkut jugor në Oceanin Indian, autoriteti Australiani Sigurisë Detare deklaroj sot se as avionot ushtarak të vendosur në kërkim dhe asa një trektare transit në përmjet zonës nuk ishin par ndonjë gjë në lidhje me avionin e humbur. Ndërko, forcat aerore në Tajland thanë se radarët e tyre kanë registruar sa avioni ka udhëtuar në drejtim të ngushticës Malaka me njerë pasja i ka humbur kontaktet. Kjo do të ishte në përputhje me radarët ushtarak të Malajzis, të cilët thanë sa avioni ka fluturuar në bingushticën Malaka në drejtim të kundërt nga itinerari i ti. Ekipe nga 26 vende janë të përfshira në operacionin e kërkimit të avionit, i cili u shduk më 8 mars me 239 persona në bord. E gjithë zona e kërkimit është afërsisht në madhësi në Australis. Malezia thotë sa avioni, cili po fluturon të nga kuala lampur në Pekin, u devijua me qëllim, kurse e tuesit po kërkojnë motive dhe shkache brenda e kujpajit avionit.